zhvillime tragjike për demokratët dhe për mbarë shqiptarët, si dhe të shprehkeqardhjen që prania juaj në selinë e Partisë Demokratike u vonua për më shumë se 4 orë me shkakun e kryerjes së veprimeve hetimore nga ana e policisë gjyqësore dhe prokurorisë. Dita e sotme ishte paralajmëruar si një ditë sulmi, dhune dhe përplasje mes demokratësh nga Sali Berisha. Ishte paralajmëruar si dita e pushtimit me forcë e selisë së demokratëve. Ishte paralajmëruar pra si dita për të kurorëzuar aksionin e tij personal për të mbivendosur fatit demokratëve, fatit Partisë Demokratike, hallin e tij personal. Sikundër e kemi thënë dhe e kam thënë prej kohësh, ajo që nisi me pretekstin e një lëvizje demokratizuese e tregoi sot fare mirë fytyrën e saj. Lajmi i mirë është fakti që shumica absolute e demokratëve nuk ju përgjigjen thirrjes së Sali Berishës për të bërë pjesë e skenarit të dhunës. E braktisën siç e kanë braktisur gjatë gjithë këtyre muajve kur kanë manipuluar, gënjur, mashtruar dhe shpifur për të mbuluar një të vërtetë që tashmë e di çdo kush me sy në ballë. Të vërtetën që betejës Sali Berishës nuk bëhet për askënd tjetër përveç se për atë vetë, dhe se në këtë betejë ai nuk kursen askënd përveç vetes tij. Pra lajmi i parë i mirë është braktisja totale, dëshpërimin për cilin besoj nuk ka nevojë ta komentoj sepse e keni transmetuar drejt për drejt në shprehjet e fytyrës së njeriu që ka patur sot de facto ditën e tij të fundit politike në Shqipëri. Për fat mirë, asnjë nga dy objektivat që i kishte vënë vetes nuk u realizua. Dhe unë duhet të falenderoj të gjithë drejtuesit e strukturave që ndodhen sot këtu në këtë ambient, shumë të tjerë ndodhen në ambiente të tjera, një pjesë ju është dashur të largohen pas orëve të tëra të pritjes, se që thash, për shkak të ekspertizës. Ne ishim këtu për një mbledhje të rëndësishme që ka të bëjë me organizimin e Partisë Demokratike, por për fat keq u përballëm jo thjesht me një përpjekje për çorganizim, por një përpjekje për të shkatërruar Partinë Demokratike, për ta nënshtruar Partinë Demokratike dhe demokratët ndaj interesave personale të Sali Berishës. Duhet të falenderoj po kështu edhe ata, të cilët për disa javë apo muaj e ndoqën Sali Berishën të dëshpëruar nga masakra zgjedhore, të zhgënjur dhe me shpresën se do të ishte diçka e cila do të ndiste një shpresë në Shqipëri. E pra sot të gjithë dinë, kundërshtarët, rivalët, kritikët e mi, të cilët po kështu dua t'i falenderoj për braktisjen që i bën planit të sulmit, të dhunës dhe kundërvënjes demokratëve me njëri tjetrin, planit vllavrasjes demokratëve me njëri tjetrin, dua t'i falenderoj të gjithë, duke nisur, madje, nga kundërshtarët dhe nga rivalët, kritikët që e kuptuan dhe kanë kuptuar sot si shumica dërmuese shqiptarëve më në fund planin e vërtet, planin e vetëm të Sali Berishës, fytyrën e tij të vërtet që e tregon fare mirë kjo seli e dhunuar dhe ambientet e kësaj selie. Dhe pa diskutim që ajo që ka ndodhur është edhe më i qartë kur shikon se në ata 500 apo 600 njerëz që erdhen të thirrur nga Sali Berisha, protagonistët në fakt ishte një grup i ngushtë, kriminalësh, trafikantësh, njerëz me precedent penal, të armatosur, të përgatitur për të dhunuar shtëpinë e demokratëve, duke vënë rrezik jetët e demokratëve brenda dhe jashtë selisë me një plan të mirë menduar dhe të ekzekutuar dhe të frymzuar nga Sali Berisha. Në një ditë tragjike si kjo,
ka pa diskutim edhe një dimension historik. Kjo është dimensioni i ndarjes përfundimtare me Sali Berishën dhe me Berishizmin.